Shojmë të godit e këndi. Një pasimi shkurtër në kraun e djathë dhe ishte Kaçuli. Një tjetër top nga numri 8 të Gava. Ja dhe goditja, 1-0. Një gol i shkëlqyer, dërruar miqë. Numri 6, Jaupi. Ndiqeni, dërruar miqë, me të djathën e ti, topi ka prekur shtyllën dhe ka përfunduar në rjetë në portën e mbrojtur nga Edvan Bakaj. Një euro gol, një super gol që në 5 minutët e para, pra, shënon Jaupi. U dhe që Elbasani, një goditje befasuese.